Situata në sanatoriumin e Korçës paraqitet më e qetë krahasuar me muajin shkurt, ku fluksi pacientëve me COVID-19 ka qenë i lartë. Një gjë e tillë është bërë me dije nga Diana Aliçkolli, shefe shërbimit të dispanceris në Spitalin Rajonal të Korçës. E kontaktuar Aliçkolli është prehur që ka pasur një ulje të rasteve të rënda, si dhe një ulje numri të vizitave pranë tij reparti, shkak si pasaj është bërë ngroja e kohës, kjo pasi COVID-19 është një virus respirativ që ndikohet nga koha. Sigurisht që edhe vaksinimi ka ndikuar në uljen e rasteve të shprehur mjekja. Ndërkohë, në sanatoriumin e Korçës, momentalisht janë rreth 30 persona pozitiv me COVID-19, të cilët po trajtohen. Burime pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor në Korçë bën me dije se aktualisht janë rreth 130 raste aktiv në Korçë, Maliç dhe Pusec, pjesa më e madhe të cilëve marrin trajtim në shtëpi. Nga ana tjetër, numri rasteve aktiv pozitiv me COVID-19 në rang qarku është 764.